deklaruar të deklarata e pasurisë të vitit 2024. Ndaj fakti që sot po hetohet zoti Xenoplosi, i cili mbi të cilin fakt rëndoi një seri akuzash, një seri jo vetëm për ato që ne kemi denoncuar së fundi në emisionin Plug për historinë e famshme të paneleve diellore, por edhe më herët, sepse po hetohet edhe dosja 5B e famshme që lidhet pikërisht me zotin Xenoplosi dhe me kushurinë e tij Spartak Kovaçi, edhe ky një ish vartës i zonjës Balluku, si ish drejtor i ujësjellësit të Durrësit, të dy së bashku për shkak të lidhjeve familjare, por sigurisht atyre politikeve kanë krijuar kompani në emër të familjarëve të tyre, të cilat sot kanë gjeneruar në momentin që flasim mbi 37 milion euro tendera publik. Jo vetëm këto, por edhe leje ndërtimi për ndërtim hoteli, apo benefitet të tjera nga shteti. Se kanë marrë dhe toka në Meqerasi, që ishte rasti i paneleve fotovoltaike në qytetin e Fierit, në zonën e Topojës në Fier, që janë dhënë nga Bashkia e Fierit, pra prona publike, të cilat u vije në shërbim njerëzve që kanë pushtet politik dhe në përfundim qytetarët nuk përfitojnë asgjë. Pra, krijohet një rreth vicioz, një cikël i mbyllur ku pasuritë publike përfundojnë pikërisht në duart e disa personave që kanë dhe fuqinë politike dhe fuqinë ekonomike dhe në momentin e dur thirren në armë për të shërbyer qëllimit kryesor, pra mbajtjes në pushtet Partisë Socialiste. Juli, edhe në këtë analizë që bëhet, por dhe nga ajo që ne kemi trajtuar më shumë se njerë Madi Basir, Çollaku e ka cilësuar një grup të strukturuar, organizatë kriminale, por që kur e dëgjon nga vetë fjalët e zonjës Balluku,